Kemi kërkuar botën për t'ju sjellë individët më befasues që keni parë ndonjëherë. Këta njerëz kanë pjesë të trupit aq të mëdha sa do t'ju bëjnë të mendoni se nuk mund të jenë të vërtetë. E kam fjalën për duar masive, hundë dhe këmbë të mëdha. Por shikojeni vetë. Bashkohuni me ne teksa u hedhim një vështrim personave me pjesë të trupit më të mëdha se normalja. Gishtërinë të mëdhenjë. Kjo vajzë ka gishtat të këmbës me gjatësinë e gishtave të dorës. Kjo studente e një universitetit tajvanez është bërë një sensacion në internet me këmbët e saj me gishta aq të gjatë, sa që njëri prej tyre arrin plot 5 cm. Por jo të gjithë kanë mirëpritur veçantinë e saj. Në të shkuarën ajo është përballur me shumë tallje, ku disa njerëz e kanë trajtuar si një atraksion, ndërsa të tjerë kanë komentuar se ajo mund të mos ketë evoluar siç duhet. Megjithatë tani ajo është krenare për gishtat e këmbëve dhe nuk ndikohet aq shumë nga talljet. Rezulton se edhe prindrit e saj kanë gishtat e gjatë. Në fotot virale do të shihni këtë vajzë duke i hapur gishtat e këmbëve dhe duke i shtrënguar ato së bashku sikur të mos ishte një gjë e madhe. Këmbët më të gjata. Bëhuni gati për të takuar adoleshenten me këmbët më të gjata në planet. Me origjinë nga Teksasi, Macy Curryn po thyen rekorde me këmbët e saj masive, që përbëjnë 60% të gjatësisë së saj totale. Ajo do të certifikohet nga Guinness World Records si adoleshentja me këmbët më të gjata, por ajo nuk u ndal me një rekord. Ajo gjithashtu mori edhe një tjetër çmim për të pasurit këmbët më të gjata në botë për një femër në të gjitha grupmoshat. Këmba e saj e majtë arrin në 135.267 cm, ndërsa këmba e djathtë arrin në 134.3. Pavarësisht se është tallur në të kaluarën, kjo adoleshente e patrembur po poston videot e saj në TikTok dhe synon një karrierë modelimi. Thonjt më të gjatë. Njihuni me Diana Armstrong, një gjyshe 64 vjeçare nga Minnesota, e cila nuk i ka prerë thonjt e saj që nga viti 1997. Po flasim për thonjt që arrin 12 metra gjatësi, një çmendurie pastër. Thonjt e Diana Armstrong janë aq të fortë sa që u duan niprëve të saj, të cilët gjithashtu shërbejnë si manikyret e saj personal, 10 orë për të lustruar secilin prej thonjve. Kjo arritje e thyrjes së rekordeve kërkon gjithashtu një mjet të posaçëm për punimin e drurit për lyerje dhe deri në 20 shishe manikyr për t'i lyer ata thonjë masiv. Dhe ndërsa manikyri juaj mund të zgjas vetëm një orë, Diana si duan 4 ditë të gjata për t'i lyer të gjithë. Por me thonjë të mëdhenj vjen edhe përgjegjësi e madhe, dhe Diana është përballur me sfida serioze në jetën e saj të përditshme. Thonjt bëjnë detyra të thjeshta si përdorimi i banjës dhe të veshurit, një mak të vërtet. Madje saj është dashur të heqë dorë nga ngarja e makinës, sepse thonjt e saj e kanë bërë të pamundur. Ajo nuk kishte zgjidhje tjetër veç se t'i nxirrte nga dritarja gjatë gjithë kohës që ishte në makinë. Por pse Diana Armstrong i mban thonjt kaq të gjatë? Kohët e fundit ajo zbuloi se ky është një homazh sentimental për vajzën e saj të ndjerë, që kishte ndërruar jetën në vitin 1997. Vajza do të ishte personi i fundit që i kishte lyer dhe prerë thonjt e saj para vdekjes së parakohshme nga një atak astme. Dhe ndërsa nuk mund ta mohojmë natyrën breslënëse të gjatësisë së thonjve të saj, nuk mund të mos pyesim veten nëse ja vlen i gjithë ky telash. Buzët më të mëdha. Andrea Ivanova nga Sofia e Bullgarisë po e çon obsesionin e saj me kukullat brac në një nivel krejtësisht të ri. Që nga viti 2018, influencuesja e rrjeteve sociale i ka injektuar buzët, nofullat dhe faqet me aq shumë filler sa që dhe Kylie Jenner po mban shënime. Në mars të vitit 2003 ajo hodhi një shumë të çmendur prej 1600 poundësh britanik për fillerat e mollzave në ndjekje të pamjes së përkryer. Por ajo nuk mjaftohet vetëm me buzët më të mëdha në botë. Andrea ka njoftuar se do të vazhdojë të injektojë më shumë filler në buzët e saj tashmë kolosale. Dhe fansat janë të shqetësuar për të se buzët mund të përfundojnë duke plasur. Por Andrea nuk ka frikë. Ajo ka shijen dhe pikpamjet e saj për bukurinë. Dhe ajo nuk do të lejojë asgjë ta ndalojë për të arritur qëllimet e saj për të pasur buzët më të mëdha në botë. Dhe ajo po i vendos paratë e saj aty ku i vendos dhe fjalët në kuptimin e plot, pasi nuk mund të llogarisë sa ka shpenzuar për fillera. Pra nëse jeni fan si buzëve të mëdha ose thjesht dëshironi të dëshmoni ekstravagancën e shekullit, mund ta gjeni Andrea në Instagram. 31 gishtat e duarve dhe këmbëve. Njihuni me Hong Hongun, vogëlushin më të lezetshëm nga Kina, i cili po thyen të gjitha rekordet me një total prej 31 gishtash në duar dhe këmbë. Ai ka 15 gishtadore dhe 16 gishtërinë këmbë, por kjo nuk është e gjitha. Djaloshi i vogël ka gjithashtu 2 pëllëmb në secilën dorë dhe pa gishta të mëdhenj. Por Hong Hong nuk është i vetëm në veçantinë e tij.
Ai ka polidaktili, një gjendje që gjendet si tek njerëzit ashtu edhe tek kafshët, gjë që mund të shkaktojë rritjen e gishtave shtesë. Kjo gjendje gjithashtu nuk është e rrallë. Në fakt ajo prek një në çdo 1000 lindje të gjalla, por shumica e njerëzve thjesht zgjedhin të heqin gishtat shtesë. Por ja ku gjërat bëhen interesante. Nëna e Hong Hong gjithashtu ka 6 gishta në duar dhe 6 gishtërin në këmbë, dhe kjo gjendje shpesh transmetohet në familje. Gjatë shtatzanis, të dy prindrit ishin të shqetësuar se fëmija i tyre do të trashëgonte gjendjen. Dhe ja, ai erdhi në këtë botë me një numër rekord të gishtërinve të duarve dhe këmbëve. Por le të shpresojmë se ai mund të marrë ndihmën që i nevojitet dhe të vazhdojë të sjellë gëzim dhe veçanti. Hunda më e gjatë. Këtu është një burr nga Turqia i cili ka pasur hundën më të gjatë në një mashkull të gjallë për më shumë se 2 dekada. Hunda e tij është aq e gjatë sa e bën hundën e Pinokut të duket si një buton. Hunda e tij do të matej për herë të parë nga rekordet botërore të Guinness në vitin 2001 dhe kishte një gjatësi prej 8.8 cm nga baza deri në maj. Hunda i është rimatur 2 herë që atëherë dhe është ende e njëjta gjatësi. Rimatjet janë kryer më shumë për mitin se hunda juaj vazhdon të rritet me kalimin e kohës. Përveç këtij rekordi që ka thyer, ai ka pasur dhe një ndjenjë super nuhatje. Ai mund të dallojë aroma që të tjerët nuk mund t'i dallojnë, madje mund të tregojë se cila pjatë po gatuhet në shtëpinë e tij, sapo të futet brenda. Dhe siç duket, ai gjithashtu ka një talent të veçantë për të fryr një tullumbace përmes vrimës së hundës. Por si e ka përftuar një hund kaq të madhe, mund të pyesni. E po, në fakt është një gjendje gjenetike që ndodh në familjen e tij. Edhe babai dhe xhaxhallarët e tij kanë gjithashtu hundë të mëdha. Por është interesante se asnjë nga pasardhësit nuk e trashëgoi tiparin e tij që theu rekorde. Ndërsa ka mësuar të jetojë me këtë fizik unik, ai përjetoi disa ngacmime nga bashkëmoshatarët e tij kur ishte më i ri. Mirpo në vend që t'i lërë ngacmimet ta mposhtin, ai thjesht ka përqafuar veçantinë e tij dhe tani është mjaft krenar për këtë. Duart më të mëdha. Imagjinoni të keni duar aq të mëdha sa të mund të mbani një top basketbolli me lehtësi në pëllëmb. Kjo është vetëm një ditë tjetër në jetën e Sultan Kosen, njeriu me duart më të mëdha në botë, duke arritur 28 cm i gjysmë nga kyçi e deri te gishti i mesit. Duart e tij janë mjaft të mëdha për ta bërë Shaquille O'Neal xheloz, por madhësia e sultanit nuk është e kufizuar vetëm në duart e tij. Ai është gjithashtu njeriu më i gjatë i gjallë në botë, me gjatësi 251 cm. Madhësia e pabesueshme e Kosen është për shkak të një gjendje të rrallë të quajtur akromegalia, e cila shkakton rritje jo normale të kockave dhe indeve. Pavarësisht sfidave me të cilat ai mund të përballet çdo ditë, si gjetja e veshjeve që i përshtaten dhe udhëtimit, ai ka përqafuar pamjen e tij unike dhe është bërë një sensibilizues për njerëzit me aftësi të kufizuara. Ndërsa duart e Kosen mund të jenë më të mëdhat, ai nuk është i vetmi person me shifra të mëdha. Gjiganti Robert Wadlow mban titullin e personit më të gjatë në histori, por shtrirja e duarve të tij është pak më e vogël se sa 28 cm. Nga puna në fermë deri tek të shkruarit, Kosen ka mësuar të përshtatet me gjendjen, duke dëshmuar se të kesh aftësi të kufizuara shpesh nuk të frenon.